duhet të marrë fund, ashtu si që është edhe në piramidën evropiane, kur pyjet janë pjesë e bujqësisë, sepse është në logjikën e mbrojtjes së bimëve, pra këtu kemi të bëjmë me një dëmtim nga një parazit, nga një infeksion. Ku sot jina prezent po për pyjet në rrethin e Pukës, një problematike madhe nuk është vetëm se si ne do të gjejmë fonde për me investu në pyje, por problematike janë edhe këta procesionarja cila ka është gangren për dëmtimin mas të pishave. Ku, si që tha dhe deputeti, është një sipërfaqe jo vogël, mbi 70% me pisha. Ne, me planet dhe projekte që kemi në si Bashki Pukës, bashkë me kryetarin e Bashkisë Pukës, do të drejtojnë qeverisë, ministrisë përkatëse, që të marrin masa sa më urgjente për këtë katastrofë që bëndodhë pyjeve të Pukës.